Фестивалі інтеркомунітарі фільмів та анімуа «Раніфест Розафа» чель edicionin e ti të tretë në qytetin e Shkodrës. Eventi është hapur me një përmbledhje pjesësh të shfaqura në dy edicionet e kaluara. Organizatorët tregojnë se këtë vit që përkon me 100 vjetorin e pavarësisë, janë menduar risi dhe të veçanta gjatë netëve të festivalit. Kështu një pjesë e filmave të animuar do të transmetohen në ambiente të hapura dhe konkretisht në rrugën pedonale Koli Dromeno. Në këtë event me media partner Vision Plus dhe Tring Digital marrin pjesë 44 shtete me 133 filma të animuar. Ja, në dy viteve të shkuara, kjo së rëndëcodi që ne të kishim prurje shumë të mëdha në këtë festival të filmave, kuptohet. Gjatë se kohë mbritën shumë filma në zyrat e festivalit, që kishin marë çmime ndërkombëtare dhe ishin nderuar dhe me çmime europiane. Këtë ditë në ekranin e kinemas do të ketë filma shumë të bukur. Në ekranin e kinemas të Shkodrës, por edhe ato të ngritura në ambientet e jashtme, filma do të shfaqen sipas kategorive, për fëmijë, student, kategoria e filmave për të rinj dhe ajo për të rritur. Festivali do të vijojë traditën e seminareve dhe takimeve për të diskutuar rreth filmit të animuar me nxënës të shkollave të Shkodrës, ndërsa spektatori me votën e tij do të japë çmimin e publikut filmit më të mirë. Edicioni i tretë i Anifest Rozafa për filmin animuar do të jetë i hapur deri në 30 shtator.